la delegazione è molto importante. Pjesa më e pabesueshme e historisë është udhtimi. Udhtimi i Tretë Italisë. Udhtimi përmes atij që më pas, shumë shekuj më vonë, do të quhej kanali Otrantos. Mjafton dhe të ndiqe rrymën e Vjosës, lumit që grekët e quajnë Aos, edhe që italianët gjatë luftës së fundit botërore e quanin Vojusa. Me pjesë nga vepra e tij, interpretuar nga aktorët, nis kujtimi në nder të miku të shqiptarëve, gazetarit dhe shkrimtarit italian Alessandro Leogrande, i cili u nda nga jeta një vit më parë. Miq, bashkëpunëtor e lexues e kanë kujtuar në Tiranë shkrimtarin që mbronte të drejtat e emigrantëve. Ricordo io vorrei partire da un dal finale. Çfarë kujtoj nga ai është se libri i fundit e paraqet një shkrimtar të madh, pasi këto pritet ta vërtetoj koha, por mund të them se ai ishte gjithnjë nga ana e të dobëtëve, nga ana e të varfërve dhe pranë njerëzve që kishin nevojë për ndihmë. Këto e bëri në të gjallë me veprën e tij. Mendoj se kjo vinte edhe nga baza e fortë e besimit familjar që ai ishte rritur. I ati ishte drejtuesi Caritasit edhe ai erdhi këtu në Shqipëri sa për ra diktatura, thjesht për t'ju ndihmuar. Por unë veçoj tek ai talentin e spikatur në të shkruar. Ndaj unë jam i bindur se Alessandro do të jetoj gjatë mes nesh përmes librave të ti. Shkrimtar italian është mjaft i njohur për shqiptarët përmes veprës të ti, por dhe nga vizitet e shpeshte që ai ka kryer, thekson botuesja në Shqip, Arlinda Dudaj. Ajo veçon edhe veprën dedikuar shqiptarve. Jemi kthyer nga një aktivitet shumë emocionues që patëm, siç që ajo e dhënjes së emrit të Alessandro Leograndes, një rrugë në tek liçeni artificial. Alessandro Leogrande e njohin shqiptarët, përmes veprës së tij, por edhe personalisht sepse ai ka ardhur shumë herë dhe ka vizituar Shqipërinë, po s'e ka vizituar si turist, e ka vizituar si një shqiptar. Dhe ishte patjetër ky detyrim i madh, le themi, dhe kënaqësi e madhe për t'i dhënë jo thjesht vendin që ai kishte, por edhe për të mos e harruar, Alessandron, veprën e tij, librat e tij, gjithçka ai bëri për Shqipërinë që e donte pafund. Kim po është një investigim për historinë tonë të hidhur për mbytjen e katrit radës në Otranto. Edhe në fakt kjo është një gjë që nuk e ka bërë dhe një shkrimtar shqiptar, edhe unë e them gjithmonë edhe e mendoj gjithmonë për këtë arsye na ka lënë një dhuratë shumë të çmuar që është historia në fakt, është historia jonë. Ka shkruar një libër për historinë tonë. Figura Alessandro Leogrande erdhi në një përkujtim sa nostalgjik për miqtë, aq edhe të thelluar në mendimin dhe veprimtarinë e tij, si mjeshtër i spikatur reportazhit narrativ në tablon intelektuale të Italisë e njëkohësisht kaq pranë Shqipërisë.